23% janë të tuar rrogat maksimaliste, temi. Mbi 1.500.000 mos ja bëre 1.300.000. Dhe jo, ata shqiptarë që janë kanë takat të marrin këtë rrog janë shumë daft. Dhe ky shtet prej, të paktën prej nga 90-ta këtej s'ka kokrën e meritës, pik merite që ata e mbrajnë taft të marrin ato rroga. Dhe në kapacitësi më të madhe që ti taktosh ta, kur s'ke kokrën e meritës, nuk e merit, vetëm kur i ke fut shkopi në rota, vetëm shkopi në rota, mundet t'i ke shfut. Dhe ti marrësh lek këtyre çunave dhe gocave, tafta, që vinë nga jashtë, janë studiuar, ose ka studiuar brenda në mënyrë ekselente, se kush merr 1.300.000. E kupton, sa i ka rrogën kryeministit, me që pyeti 1.500.000. E kupton, ose deputetët, pra marrin më shumë se deputetët, pra vlejnë më shumë dhe tregu punën se i deputet, as diskutohet kjo, po tashmë edhe financiarisht, këtyre ti u merr 23% duhet thashë shpatësipsi dhe e cilësoj prapë. Është paturpsi. Andikon, për të janë mundur. Tatimi është i pamoralshëm, është i verbër. Tatimi taton të ardhur. Taton të ardhur. Por ka dhe moral. Nuk bën moral, nuk bën moral. Jo, ka moral. Tatimi rrezika ti të ndershëm. Po si ke, ka moral shoqëria. I një lloj për të gjithë. Vetëm dëshuria ka pra shpatësipsi. Ky moral, ky moral i tatimit. Por nuk ka moral. I njëjtë për të gjithë. Nuk ka moral. Ne na dëgjojnë të dyve. Me 1 milion. Dhe jo, si ke. Po tatoj një lloj. Po s'ma dhe ti më 1 milion. E mora unë me dhjetën e ballë. E me. A dëgjoj çka thon sotria? I veston 10 vjetë për të bërë doktor. Nuk ta di më 23% me tatimi nuk është dërtuar mbi filozofinë. Sepse nuk e ke shkollën falas para 90-s. Nuk i ke librat falas, si para 90-s, dhe dush, të dash librat, të dash shkollën, të dash konvikti falas e tjera. I ke marr kokën pokër. Tatimi ka lindur me linjen e shtetit, dhe nuk ka lindur nga kontributi i shtetit në të ardhurat e tua, por ka lindur nga detyrimi që ke ti për shtetin. E di çam ndodh, e di çam ndodh Kosta. Që ti e ke bërë 50% atë fitimin dhe mbledh më pak se ai zotria që ishte 50 vjet përpara, që kishte 10%.